Po, zoti tha që e ka bërë atë që ka qenë i obliguar ta bëj. Pra, është natyrisht se një përkrahje e parlamentit edhe gjithë spektit politik do të ishte shumë e mirë për zotin Thaçi edhe për Kosovën. Pra, do të jepte një mbështetje dhe do të ishte te fuqizuese për zotin Thaçi. Mirë po, spektit politik është shumë i përqarë dhe në fakt unë nuk besoj se jo vetëm zoti Thaçi, por asnjë personalitet tjetër nuk mund të ketë përkrahje të unifikuar. Pra, është një moment shumë negativ edhe ku edhe vetë opozitë, jo vetëm që janë të përçara apo janë të ndara pozita me opozitën, por edhe vetë brenda opozitës ka 2-3 nivele, edhe brenda pozitës ka 2-3 nivele, kështu që është e pamundshme që të kërkohet. Është shumë keq, sepse dëmton edhe zotin Thaçi edhe Kosovën, mirë po nuk ka rrugdalje tjetër. Bashkia Ndërkombëtare kërkon një partner, dhe nëse ai partner e ka përkrahen, okej, nëse nuk e ka, vazhdojnë. Mirë po, edhe një gjë duhet të thuhet. Pra, partit politike, nëse nuk e dëshirojnë zotin Thaçi, atëherë duhet që ta propozojnë diko tjetër. Pra, që se kanë bërë ende. Se kanë bërë ende. Pra, nëse spektri politik do të eventualisht, po them, me ndonjë mrekulli, do të përbashkohej rreth një figure politike, atëherë do të ishte diçka tjetër. Mirë, po nëse thonë, vetëm ne nuk e duam Thaçin, por nuk kemi kandidat tjetër, atëherë kjo është problematike.